Sot Bashkia Shkodër është përfshirë në këtë aktivitet dhe aksion në ndërgjegjësimi qytetar për mbajtjen pastër të ambienteve tona të përbashkëta, në pastrimin e zonës në hyrje të qytetit, në Lulishtën Vatra Pazar, siç njihet ndryshe, dhe këtë plan organizativ bashkia e ka ndërmarrë për efekt pastrimit të ambienteve tona të përbashkëta, për efekt të ndërgjegjësimit qytetar në ruajtjen pastër të mjedisit urban, nga ndotja dhe nga dëmtimi. Kemi bërë një ftesë gjithë institucioneve në varësi të bashkisë dhe jo në varësi të bashkisë, pra institucioneve qendrore, që të përfshihen në këtë aktivitet ndërgjegjësimi në gjithë zonën, në gjithë territorin e bashkisë Shkodër. Gjithashtu kemi ndërmarrë iniciativa dhe do vazhdojmë të ndërmarrim, nuk është hera parë dhe as e fundit, për pastrimin edhe të mbetjeve inerte në për gjithë territorin e bashkisë. Të gjithë institucionet janë përfshirë në unazën perëndimore, në unazën lindore, në molon e qytetit, në gjithë territorin e njësive administrative, dhe kërkojmë më shumë mbështetje dhe më shumë ndërgjegjësim nga qytetarët për mbajtjen pastër të ambienteve tona të përbashkëta. Kjo nisëm është edhe në shërbim të sezonit turistik për qytetin e Shkodrës, që të ketë sa më shumë vizitor dhe të jenë sa më të kënaqur në vizitat e tyre në sitet arkeologjike dhe në ambientet tona rekreative.